Këngëtarja Beatrix Ramosa është rikthyer përsëri në qendër të vëmendjes, një postim që ka lidhje me Bora Zemanin. Moderatorja publikoi ditën e djeshme një video në rrjetin social Instagram, teksa ndodhej në aeroport, ndërsa në sfond dëgjoi një zë që thoshte: "Kam 99 probleme, por po i njëroj të gjitha dhe po hipi në avion." Ndërsa së fundmi edhe këngëtarja ka publikuar një video në rrjetet sociale ku shfaqet me një valixhe në dorë dhe shprehet se po arratiset nga problemet e veta. Pavarësisht se në mbishkrimin e videos ajo ka vendosur një shkrim në lidhje me këngën e re, djegësit tek kanë cilësuar postimin e saj si një ironi ndaj Bora Zemanit. Sa herë që më pyesin, po ha, kur do nxjerrësh këngën, shkruan këngëtarja krahas videos. Ndërsa një ndjekëse përmes komenteve ka risjell në vëmendje videon e Bora Zemanit.